Përshëndetje, vetë knaqësi e madhe për mua ta uroj Radio Dukagjinin në përfitimin e saj të 25. 25 vite pune si burim i drejtë informacionit dhe si një mbështetës i madh në fushën e edukimit fizik dhe të sportit. Si kontribut sportiv shumë vjeçar, kisha nderin dhe kam nderin të ruaj një bashkëpunim të sinqert në të gjithë stafin në Radios së Dukagjinit për fshirë redaksinë e sportit të cila është par excellence. Ju përgëzoj duke ju uruar jetë të gjatë dhe duke shpresuar gjithmonë në punën tuaj të drejtë dhe një informacionin e duhur që do t'i ofrojnë publikut, për çka nuk kam asnjë dyshim dhe për çka ofrojnë mbështetjen e plotë. Udhina dhe njëherë.